Qa po bënd, Sofia? Sofia po I gjell. Në gjo, Isabel. Do më thuash një qik të pëlqen të rish aty të sedilja aty? Po, edhe tu, edhe tu. Po pse rin kalamajt aty të sedilja? Si, dhe ti polici. Dhe duhet të rin të gjithë fëmijët aty? Po në gjellë, polise. Ke një gjithë të të faqa? Ke faqet me vrima. I pas ke ishur dhe këpucët. Që të rish më rehat. Të pëlqen të bësh gjiro me makinë. Po, e se ku të lite mund të bini një makinë rozë. Rozë do ti? Po, do bini ta, vena, natala, roni, natala, Po? Ida, Eloni. Edhe bebat që do bëjnë gocat e tjera. Sofia. Do të bëjtë të mame makinë. Ah, dhe të të mave. Të të liur. Ti do japësh? Të të liina, blenin, lojt. Po? Kallot të njëna do të vitë që Në bagaj. Në bagaj, do të bëjtë mame bëjtë. Në kemi dy bëjtë kalamaj. Oke. Do I thuash që kalamajve që një mesaj që të rinë ullur në sedilje? Kalamaj rinë ullë në sedilje. Po? Edhe në makinë. Dhe nuk duhet të qajnë? Ja. Dhe të më të rinë rinë që. Rinë për para. Oke, do më puthësh pak me dorë të ashtë, më të thuash më përpashim? Se të se me lëpashim? Do të flasë shprap? Po... Qëfar do të thuash? Më do të se me lëpashim fale. Nuk do të thuash fare? Se vë pojë I kjo. Oke, po unë duat të mbyllë këtë tani. Se vë do të se me lëpashim. Oke, më së thuaj me lëpashim. Të mbyllim pa me lëpashim? Jo. Në bëllim bërë. Oke, të mbëllim për mërë. Në thua e ti bye, Sofia. Bye bye, Sofia. Bye bye. Bye bye.